në Eurovision, në parkjo në këndvështrimin artistik dhe cilësor sa i takon muzikës. Kam kënaqësinë që në studiot kemi një zonjë të nderuar, emri i saj flet shumë nëse i referohemi edhe si pasardhëse. Kujt është? Është një pianiste shumë e njohur, Rita Ibrahimi, vajza e kompozitorit të njohur Fehmi Ibrahimi. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, Elina, faleminderit. Jam korrekt me çit etiketimet. Faleminderit juve për kohën dhe për mundësinë. Si një pianiste profesioniste, si ishte në veshin tuaj kënga? Unë dua të ndalem tek cilësia e muzikës dhe tekstit. Performimi dhe këngëtarja është diskutim vetë, sepse ka pasur shumë polemika. Po, si erdhi në veshin tuaj? Në fakt, unë që kur kam mbaruar festivali në Tiranë, kam reaguar me një herë në faqen time të Facebookut dhe kam shkruar që o profesionistët nuk ekzistojnë më në Shqipëri, ose nuk i lejojnë që të flasin. Sepse, dhe kjo është akoma në faqen time, është publike, kushdo mund ta shoh, nuk kam asgjë për të fshehur, sepse jam çuditur jashtë mase shumë që Shqipëria nxori, ose më mirë them, festivali i radiotelevizionit nxori fituese një këngë të tillë. Nuk flas fare për këngëtaren, nuk e kam asnjëherë në diskutimet e mia nuk e kam pasur synimin tek personi, por thjesht tek gjithçkaja që përfshin një këngë. Pra, duke filluar nga muzika, që është, mund të them, jo ekzistuese. Çfarë lloj muzike është ajo? Nëse flasim për muzikë folk, pop, turbo folk, R&B. Ajo është një miks i çuditshëm i përkthyer në shqip tallava, domethënë. Sepse nuk ka një përpiqje të mbështetet në një taban popullor, por nuk është. Ka bulza ndoshta të marra nga folku shqiptar, po janë kaq keq të trajtuara sa që shpeshherë të gjithëve ju kanë lindur pikpyetje dhe ndoshta nuk është dhënë asnjë sqarimi. Përse Radio Televizioni Shqiptar vendos këtë lloj kushti, po themi që ai i cili merr pjesë në festivalin e fundvitit, se kshu është bërë tradita, dhe fiton festivalin e fundvitit të organizuar nga RTS-ja, i cili paguhet nga taksat tona të gjithë shqiptarëve, në fund do të shkojë në Eurovision, kur ka plot mënyra kompeticionesh, garash të pastra të sakta, ku secili këngëtar profesionist, talent, kompozitor, tekst shkrues mund të përfaqësohen edhe ta çojë njërë si duhet emrin e Shqipërisë. Pikërisht, kjo është një gjë për të diskutuar në fakt, sepse me sa di unë, Radiotelevizioni Shqiptar ka bërë një kontrat me EBU-n, që është organizatori i Festivalit Europian, ku është specifikuar që do të shkoj gjithmonë kënga fituese e festivalit kombëtar shqiptar. Prandaj, më duket se shkon kënga në festivalin Europian, kënga që fiton në festivalin tonë. Por, kjo nuk do të thot asgjë, sepse në festival këtë vit kishte edhe këngë të tjera të bukura që fare mirë mund të përfaqësonin në Shqipërinë. Ndoshta edhe mund mos klasifikoheshin fare në finalen. Kjo nuk ka rëndësi. Rëndësi ka figura që një shtet bën kur shkon të përfaqësohet në një event të tillë, sepse edhe nëse flasim për shtetet e tjera, pati plot shtetet e tjera që nuk u futën në finale ose që u futën në finale dhe sigurisht nuk fituan. Por ama bën një figurë dinjitoze. Unë nuk pash, natën e parë ndoqa shumë pak, sepse kisha vetë një koncert dhe u punova, por natën e dytë ndoqa dhe nuk pash dikë që të ishte jashtë parametrave të themi të duke përfshirë edhe muzikën edhe tekstin e gjithçka, që të ishte jashtë parametrave normal të përfaqësimit të shtetit të tyre. Vetëm Spanja që ishin pak më të zhveshur se sa të tjerët, po nuk binte në sy për ndonjë shëmtir apo përfaqësim të dobët të shtetit, sepse ishte gjithçka okay, ishte në rregull, nuk bënte ujë, i thon italianët nga të gjitha anët, ndërsa kënga jon bënte ujë nga të gjitha anët. Edhe është përfaqësim. E priste të mos kualifikohej, ishte e pritshme që të mos zgjidhej për të kaluar në natën finale. Në fakt, unë, duke ironizuar pak kështu, kam shkruar që nuk do të çuditesh apo të edhe të fitonte ose të arrinte në vendet e para, sepse në Eurovision janë parë gjithmonë përfaqësime edhe nga më ekstravagante. Të çuditshme. Kështu që nuk më bënte përshtypje kjo gjë, dhe ndoshta një ritëm i till apo ku diun mund të binte në sy të themi të jurive, por faktikisht juritë profesionale nuk e votuan në Shqipëri. Sepse publiku ku ka
masa është shumë e madhe, ka njerëz intelektuala, por shtresa më të ulta të themi, që janë më pak të ditura ose që kuptojnë më pak nga muzika, që votojnë në masë dhe në publik mund të marrësh shumicë votash, nuk është problem. Ashtu sikur se ndodhi edhe në Tiranë, sepse edhe këtu me sa mora vesh unë është ngritur salla në këmb kur ka kënduar Ronela. Por një profesionist që është në juri nuk mund të mos vlerësoj si profesionalizmi ndalon ta bëjë absolutisht, absolutisht kam folur edhe me persona që kanë qenë në juri në vitet e tjera dhe më kanë thënë kur je në juri duhet se s'bën të bësh një barrierë ndërmjet teje dhe publikut që ke në sallë, sepse turma pëlqejnë gjëra të ndryshme, sigurisht. Dhe teoria e turmave e masave. Ndërsa profesionisti duhet të vlerësojë të gjitha aspektet e një këngë, që janë minimalisht muzika, teksti, orkestrimi, edhe performanca. Pastaj duke arritur pastaj edhe tek aspektet e tjera, koreografia, veshja e tjera. Që e bëjmë performancën të plot. Por minimalisht janë tre aspekte, të mos flasim për interpretimin fare, por tre aspektet kryesore, muzika, teksti dhe aranzhimi, duhet jenë ato që duhem vlerësuar, pavarësisht të tjerave. Nëse i referohemi mënyrës se si këndoi, sepse ne jemi mësuar, stonoi, jo, nuk stonoi, nuk e kapi dot këtë notën e lartë. Si ishte nga ana artistike interpretimi vokal, po them? Aty ishte një, duke qenë kënga një apo mix, një këngë që të linte vend edhe të mos kuptoje, ne që nuk kuptojmë nga muzika. Edhe kjo është, ajo fillonte në një regjistër shumë të ulët, edhe mua mu duk si kur kishte pak vështirësi ta thoshte atë frazën, po vjen djali nga malet se aty fillon në regjistrin e ulët. Edhe më pas, sigurisht edhe koreografia nuk ndrimon, se kur ti këndon duke lëvizur, natyrisht që edhe vokali o je i stërvitur me këtë gjë, ose pastaj ke luhatje të vokalit. Dhe Ronela pati disa luhatje, por nuk është se mund të them që stonoja, do me thonë, shumë apo pak, apo pati këngëtar të tjerë që stonuan edhe më shumë, sepse për shembull përfaqësuesit italis ishin të tërë kohën të stonuar kur ishin në finale. Ndoshta nuk dëgjonin mirë bazën sepse këndonte e gjithë salla me ta. Ndoshta ishin shumë të emocionuar sepse festivali ishte në shtëpinë e tyre, si më thonë, dhe ishte përgjegjësi e madhe, nuk e di, ka shumë arsye, por edhe ata stonuan ndoshta më shumë se Ronela. Tani un nuk mund të gjykoj, domethënë se italiani që kishte fituar disa Eurovision, nuk më vjen ndër mend emri, shumë e famshme. Giliola Cinquetti. Ju lumt. Edhe ajo, me aq sa unë kuptova, në fillimet e kur këndoi këngën e parë, pati disa momente të stonimit. Patjetër, është kur je në skenë, sepse dikush që nuk del në skenë nuk e kupton ndoshta këtë aspekt. Por adrenalina që ti ke kur je në skenë është jashtëzakonisht e madhe dhe mund të qelloj sepse nuk jemi robot, jemi njerëz dhe mund të qelloj që ty të tikin një notë. Për shembull, unë dal në koncert, mund të më rrëshjasin kishti dhe kap një notë gabim, por kjo nuk gjykon performancën time në total. Nuk ka rëndësi nëse stonoj një notë apo nuk stonoj një notë. Është e tëra që nuk është e sakt, do me thënë. Dhe unë atë që duat them është që në festival kjo këngë edhe mund të kishte hyrë, pa problem, sepse në për festivale mund të hynë shumë materiale. Nuk ka rëndësi. Por, që juria të nxirë të fituese, kjo nuk është e drejtë. Për shumë arsye, sepse ne kemi një kulturë që nuk mund të përfaqësohet me këtë këngë, pikërisht edhe për arsyen tjetër që në festival shkojnë me taksat tona, etj. Do me thënë, është, kur ti shkon në Eurovision, duhet të përfaqësosh sa më denjësisht vendin që përfaqëson, sigurisht. Dhe në këtë rast nuk ishte as pak e denjë kjo këngë. Nëse i referohemi historisë së përfaqësimit të Shqipërisë në Eurovision, që nga Anjeza Shajeni e para në vitin 2004, kur performoi me këngën Imazhyt, dhe deri tek Ronela në ditët e sotme, cila sipas këndvështrimit tuaj ka qenë performanca më e arritur profesionalisht, lëm pjesën pasaj koreografi edhe interpretim, sepse është performanca, jo, në përbotin ndajnë këngëtare dhe performuese. Dhe cila ka qenë performanca më e dobët, që linte shumë për të dëshiruar që
Jo nuk e ka ngritur lart imazhin, po e ka dëmtuar imazhin e Shqipërisë. Unë mendoj se, po e filloj nga më e keqja, mendoj se më e dobta është kjo. Për, e si vjeçmja. Për sa, e po, e si vjeçmja. Për sa vite unë kam ndjekur Eurovisionin, sepse në kohën kur kam jetuar në Itali, nuk e kam ndjekur shumë, do më thënë shumë rallë, por... Më duket, me aq sa kam parë, që kjo është performanca më e keqe, prezantimi më i keq e juni, dhe kjo nuk është diçka që ka ardhur sot. Ka vite që muzika shqiptare lungon, do më thënë, në këtë drejtim. Nuk digjon në një radio që t'i jepet një këng e bukur për veshim, po digjon këng me tekste të tmeshme, me muzik të tmeshme. Do më thënë, ka vite që kemi investuar në thojza për t'ardhur këtu. Ndërsa, përsa i përket përfajsimit në Eurosong, mund them që përfajsim dinjitos ka qënë i Eugen Bushpepës me këngën Mall, ka qënë Jonida Mali që me këngën Ktheju Tokës, edhe Angela Peristeri ka bërë një performancë të mirë, Olta Boka gjithashtu në Mosgaboj, Rona Nishliu, pa diskutim, që arriti dhe e pesta. Dhe unë këtu do të... Po, ajo renditja, dhe më thënë, është pak relative, sepse kur ti shkon në një konkurs, kam diskutuar edhe pardje me një mikun tim, sepse më thoshte, ti si artiste, si mendona, është e drejt në krahasim me artistet e tjerë kjo fitoria e Ukrainës, për shumë. Kur ti shkon në një konkurs, e di shumë mirë që mund të kaloj dikush tjetër për para teje. Për x arsye, komisionit mund t'i pëlqesh, mund mos t'i pëlqesh, në komision mund t'jetë një profesori, një konkurenti, unë po flas tani në këtë rast për konkurset e muzikës klasike të interpretuesve, por e njëjta gjë ndodhe dhe në Eurovision, sepse një jurie mund t'i pëlqej dikush dhe një jurie tjetër mund mos t'i pëlqej fare. Kështu që nuk është ai klasifikimi final, si të themi, që përkufizon atë përfaqësimin në shtetit. Rona Nishliu arriti e pesta, por performanca e saj ishte e shkëlqyer. Nuk ishte arritur dhe e para, pastaj janë arsye të tjera ato për cilat nuk arriti. Geopolitike, ka shumë gjëra që ndikojnë. Republikat ruse kanë votuar gjithmonë njëri tjetrin. Greqia, Qiproja, Greqin, do me thënë, ka shumë aspekte në të festival dhe gjithmonë ka qenë zgjedhje politike. Nuk është se ka fituar ndonjëherë njëri vetëm se ishte aftë. Ndoshta javën vitin që kaloi ka fituar Italia me merit, sepse grupi Maneskin që përfaqësoi ishte një diçka që rrokullisi, si të themi, të gjitha performancat e tjera, sepse dolën dhe bën e kthyen në skenën në një skenë tjetër, si të themi, jo ajo e Eurovisionit klasik, domethënë, kështu që e kuptoj. Është faji i televizionit shqiptar RTS-s edhe në këtë lloj përfaqësimi, pra ka gisht televizionin shqiptar që ne jemi në këtë pikë. Mund të kishte ndërhyrë për ta ndryshuar, po themi? Unë mendoj se mund të kishte hyrë më mbrapa, ndoshta. Por aty ndoshta nuk e lejon rregulloria që ka kontrata që ka me EBU-n, sepse nëse kontrata është vërtet siç e di unë që duhet shkoj kënga fituese festivalit, aty s'ke ç'të bësh më. Por nuk e di, kam përshtypjen se juria më tepër e ka fajin se sa në radio televizioni teorikisht ka një drejtor artistik edhe një, por drejtori artistik e mbyll përpara se të arrite konkurimi punën e vet. Nuk është, ai merret me anën artistike të materialeve, por edhe të organizimit të performancës, të shfaqjes, të koncertit të tjerë. Dhe pastaj e mbyll detyrën e vet. Mbetet në dorën e jurisë. Nëse juria e vlerëson këtë këngë me çmim të parë, ç'mund të bëjë radio televizioni? Ndërkohë që teorikisht, se unë nuk e di tani si janë ato prapaskenat, por teorikisht, çmimi që jep juria nuk duhet merret vesh deri në momentin e fundit. Kështu që nëse është vërtet kështu, në radio televizionin nuk ka faj. Pastaj mund të ndodhë që të merret vesh përpara kohe. Po, mundet të ndodhë, pa tjetër, mundet të ndodhë, dhe kjo pastaj varet nga politikat, por problemi kryesor që ndron që në është ky kushti i të quarit në festivalin Europian, fitusen e festivalit ton që tham dhe në fillim, sepse duke parë trendin e viteve, ndoshta Shqipëria prandaj ka ardhur në këtë performancë, sepse ka dashur të bëjë diçka që të godiste, si ritmikisht, si nga gjitha anët, por nuk e ka dalë dot, sepse
produkti është ky që doli dhe nuk është ai që mund të vlerësohej në Eurovision. Faktikisht, të dhënat këtë tregojnë. Të tregojnë. Zonja Etrita, nëse ju kërkoj një emër, pa ju vënë në pozitë, nëse doni dhe mund të mos e thoni, si pianiste profesioniste, si vajza e një kompozitori shumë të nderuar dhe që e ka në ADN muzikën edhe cilësinë maksimale të muzikës, cili do të ishte një emër që do ta përfaqësonte denjësisht në mënyrë artistike dhe profesionale Shqipërinë në Eurovision? Që i ka gjithë kompetentët, vokalin, ka performancën, ka ditës gjithë shumë mirë bashkëpunëtorët, orkestruesin, atë që kryon muzikën edhe tekstin. Mendoj përsëri Eugen Bushpepa. Unë nuk është se ndjek shumë muzikën e lehtë, po mendoj si këngëtar Eugen Bushpepa. Pastaj si autor, ka plot, edhe shumë nuk është se janë, po për shembull Eriona Rushiti shkruan shumë bukur. Dhe në fakt prezantimi me Ktheju Tokës në Eurovision ka qenë shumë i mirë i Shqipërisë. Pavarësisht se ishte një balladë dhe balladat zakonisht nuk është se fitojnë në Eurovision. Tjetër, nuk e di, Endri Sina për shembull është një kompozitor me shumë vlera që mund të shkruan bukur edhe muzikë serioze, edhe muzikë ritmike, po themi. Ritmike ndoshta jo, se dhe ai është më tepër këtej tek muzika e qet, balladat, për shembull, po shkruan muzikë, është profesionist dhe shkruan shumë bukur. Tjetër, nuk e di, Shpëtim Saraçi ndoshta, por nuk e di sepse kohët e fundit ai sikur s'po është rrëhiqur pak nga krijimtaria artistike. Merret më shumë me pjesën e aranzhimeve dhe këto. Emra të tjerë nuk më vijnë tani në mend kështu në moment, domethënë duhet mendoj. Ju kuptoj. Po këngëtar pastaj ka, sigurisht që ka, sepse po mendoj se përfaqësimi maksimal i Shqipërisë është Eugen Bushpepa. Eugen Bushpepa. Dhe më pëlqen, ka një zë brillante dhe po, dëgjoja në interpretim shumë të mirë. Është e vërtetë, ai është i kompletuar nga gjitha anët edhe coveret e të tjerëve kur i bëni, bën në mënyrë profesionale dhe shumë cilësore. Domethënë nuk e ku ta kapësh në asnjë presje të themi që të thuash që këtu çaloi. Jo, është në fakt po dëgjoja edhe këngën e që duhet kishte shkuar në mos gaboj në 2020-ën, po nuk u bë festivali. Ari Lenarës, edhe ajo është këngë bukur dhe do të kishte qenë besoj një përfaqësim dinjitoz i Shqipërisë edhe në atë rast, por nuk u bë. Pandemia e ndaloi edhe mendoj se edhe ajo do të kishte arritur një pozicion të mirë. Tani nuk e di ku, po besoj se po. Nëse flasim pak për muzikën klasike, ju jeni pianiste profesioniste, organizoni shpeshherë ose jeni pjesëmarrëse në koncerte me piano. Si është niveli i kulturës së muzikës klasike në Shqipëri? Është, e kemi një publik tonin, nuk mund ta mohoj këtë, kemi një shtres të themi njerëzish që ndjekin muzikën klasike, nuk flas vetëm për koncertet instrumentale, po flas për operën, për baletin, ka publikun e tij. Por ajo që unë vërej, dhe këtë e vërej edhe në programet shkollore, sepse kam një fëmijë që është në moshë shkollore, dhe lënda e muzikës është lënda më e si me temi, e anë shkaluar, do më thënë. Dhe apo 3 orë në javë janë gjithsej? Jo, është një orë në javë. Një orë, në javë është muzika, ora e muzikës, po. Okej. Okay. Në shkollën të paktën, në shkollën me publike, po. Ku është i mbirë, është një orë në javë. Dhe ajo që është më e keqja është që nuk studiohen për shembull figurat e vendit. Për të krijuar ata që e kanë krijuar muzikën pikërisht, duke filluar që nga autorët më të hershëm, ata që e filluan në fillim fare si Martin Gjoka e tjerë, dhe për të arritur deri në ditët e sotme. Nuk ka unë nuk them që një fëmijë i klasës 5, 6, 7 e tjerë duhet të mësoj histori muzike, por të paktën emrat e kompozitorëve, siç mësojmë historinë e Shqipërisë. Eksakt, ose siç mësojmë gjuhën për shembull, edhe letërsinë kur bëjmë lexim, ne mësojmë autorët, Dritë Ragolli, Lazgush Poradeci etj etj. Domethënë, njihen më shumë shkrimtarët sesa kompozitorët. Është
E mangët kjo piese. Edukimi muzikor është i mangët në Shqipëri. Megjithatë, them që ndoshta diçka ka filluar të lëvizi, se shoh që po realizohen projekte të ndryshme me fëmijë, edhe ne në opera kemi një projekt me shkollat nëntëvjeçare që bëjmë Eja Këndomene quhet projekti dhe vinë fëmijët, bëjnë një konkurs në fund të vitit edhe pastaj aktivizohen edhe kur vëmë opera në skenë, kur ka kore fëmijësh i marrim nga shkollat. Domethënë, një lloj përpjekje është, por unë them që duhet jetë kështu tabani, duhet, sepse ky brez po rritet me muzikë jo të mirë fillt, dhe po rritet me këtë muzikën tallava që nuk, për mendimin tim, nuk është edukuese, sepse nuk t'i jep asgjë as mendërisht, as materialisht, po shpirtërisht, moralisht, nuk, çfarë mund të mësosh nga teksti i kësaj këngës për shembull të fundit që për cilën flasim? Asgjë. Sepse mund të mësosh vetëm fjalë banale, do të thonë, sepse ndër të tjera fëmijët thithin gjithmonë ato që është më e keqja. Dhe në vend që ti japim më të mirën, po japim më të keqen. Kështu që duhet se s'vën të ndryshoj ky mentalitet edhe të krijohet një traditë studimi e historisë së muzikës shqiptare, sigurisht në bazë të moshës së fëmijëve, duke filluar nga gjërat më të thjeshta, siç janë datat e lindjes apo ku diun të kompozitorëve shqiptar, dhe ose prejardhja nga cili qytet vjen, pa u thelluar në çfarë kanë bërë në muzikë, dhe më pas me kalimin e viteve duke u thelluar më shumë që të krijohet një njohuri, sepse më përpara ka pasur njohuri të paktën për muzikën shqiptare. Ndërsa tani fare. Në sistemin arsimor që kanë bërë, arsimor, ne e kemi mësuar ti është dai apo kompozitor të tjerë apo bepat kryesore Halili dhe Hajria, për të krijuar një themel, po themi, bazat e muzikës. Është e vërtet kjo. Dhe në mbështetje të kësaj, është edhe fakti që ne në pikërisht në datën 10, kur Shqipëria ishte në Eurovision, kishim një koncert në opera me veprat e Tonin Harapit, kompozitorit ton, që nuk ka ardhur ende një tjetër që ta zvëndsoj, dhe askush nuk foli për të, vetëm një kronik në televizion ishte, në njëri nga televizionet, por nuk është se u regjistrua një koncert që të mbetet në arkivat, nuk është se... Pra interesi ullët, e vërtet është. Më shumë interes për një përfaqësim të dobët të Shqipërisë në Eurovision, që sigurisht përbën lajmë, sepse të shkosh në Eurovision nuk është njësoj si kur të bësh koncert në teatrin e operës. Por, duke qënë se ne luanim, jo unë personalisht se nuk më intereson fare, më intereson emri i kompozitorit, që luhej muzika e Tonin Harapit dhe kishte më blerë një banalitet në Eurovision. Jo, kuptoj. Do me thënë, sigurisht që ajo ka vlerën, po themi, sepse duhet folur për këto fenomene që po i ndodhin muzikës shqiptare, por kjo tjetra ama ka vlerë shumë më të madhe, sepse e para është muzikë që ka krijuar shkollën shqiptare të kompozicionit bashkë me autorët e tjerë, sigurisht, jo vetëm Tonin Harapi, por që është nga bazat e shkollës shqiptare. E dyta, po performohet për publikun shqiptar që ekziston në Shqipëri, në Tiranë. Kështu që interesi duhet të ishte shumë më i madh, salla duhet të ishte plot, salla ishte gjysmë plot. Dhe kjo vjen nga mos dia, sepse nëse dikush e njeh muzikën e Tonin Harapit, shkon me vrap ta dëgjoj, sepse është muzikë shumë e bukur dhe nuk mund mos shkosh në një koncert të tillë. Kështu që e kam fjalën që duhet të bëhet shumë më tepër për muzikën tonë, edhe për edukimin e brezave me muzikë të mirë fillt. Kemi edhe 2 minuta kohë dhe unë nuk dua ta lë pa bërë këtë pyetje, përpara se të futem shimbash në transmetim të drejtë për drejtë. Më tha që arsyeja e kthimit tuaj nga Italia në Shqipëri ishte për të marrë me veprat e babait tuaj të ndjerë. Deri ku jeni? Çfarë keni mundur të realizoni? Unë në fakt jam marrë më tepër me çështjen e drejtave autorit deri tani. Jam në prag të realizimit të një projekti që kam për të bërë këto kohë që vinë me këngët dhe romancat vokale të tij.
Jam duke u marrë me digitalizimin e partiturave, sepse ky është një aspekt tjetër shumë i vështirë i muzikës shqiptare, që nuk ekzistojnë partitura të shkruara. Edhe në rastin e Tonin Harapit, për shembull, nuk e di ku i kemi kërkuar gjithandej partiturat derisa më në fund i gjetëm, sepse nuk kemi librari muzikore, nuk kemi shtëpi botuese partiturat muzikore. Për ata të cilët nuk e kuptojnë, janë ato fletore të mëdha ku në pentagram ku shkruhen notat. Ku shkruhen notat edhe atëherë shkruheshin me laps, shumë kështu që koha i fshin, duhen pa tjetër digitalizuar dhe kjo vlen për të gjithë kompozitorët shqiptar të ati brezi, kështu që unë jam duke u marrë me këto pjesët që janë kështu si them, që nuk janë shumë të dukshme, po janë në hije dhe tani me realizimin shpresoj të projektit që kam nisur do të botoj edhe një CD me këto vepra, një partitur që dikush që të më kërkoj një romans të Fejm Ibrahimit Taket të shkruar, do me thënë në këto janë, po ecet shumë nga dalë, ecet shumë nga dalë, sepse kjo është praktika në Shqipëri dhe nuk është kaq kollaj, sidomos edhe në këto kohë që jetojmë, gjithçka është vështirësuar, kështu që... Unë jam e bindur që do realizohet shumë shpejt, edhe ju pres në momentin që do të keni një CD me pjesët më të mira, të Fejm Ibrahimit, jeni më pritur në studio me shumë kënaqësi. Shumë faleminderit. Faleminderit edhe juve për kohën edhe për gjithë sa folëm sa i takon përfaqësimit të Shqipërisë në Eurovision. Faleminderit Etelina dhe suksese. Gjithashtu edhe ju. Ne kemi mbritur në fund të bisedes, pas pak kthehemi në studio për të folur për një tematikë shumë interesante. Doni të dini se si mund ta kuptoni nëse partneri juaj ju mashtron apo gënjen? Disa këshilla i merrni pas pak.